Çdo cep rrugë unë si është o popull. Me qa gomë me shkatru me dyna. Ku janë lek të popullit që keni vjell? O Edi Rama, o kokër hajduti, ke pas vjell ulët edhe patatën kotën verit, me gjitha hajdutit tjerë. I ka pas rrafë Enver Hoxhë 7 herë në ditë. Ku janë parët, o mik, parët për shtu rrugën, paguajnë taksën, naftë, 3000 lek. Gati 3000 lek i litër naftë, 2000 lek sa është, vjetra, ose 2 euro. Si është janë rrugë të Shqipërisë? Kjo rrugë është shekullore, ka histori. Si se e keni lënë rrugën? Populli shqiptar qa goma makinë çdo ditë. Do t'ju leja fat deri në fund mujt, nuk fillun punimet. O Belinda Luku, jo Belluku, po Luku. S'ka pas faj Enver Hoxhë me ju që ju internojtë më të mollë më të vogël. Ju qajtëm Tërbuf Kosovë Lushnjës edhe më Spaç Mirditës. Ju jeni të pabes. Nuk e bot rrugën do ngemi gjim kom i mollë i vogël.